Albor, a je bashkë me neve apo jo? Po, kushërim përshëndetje. Faleminderit shumë. Albor, a kjo ftesë e zotit Kurti, a është ftesë një mend që kërkon krijim të institucione, është ftesë pa hile, është ftesë e sinqertë që mëton ta zhbllokojë situatën politike apo është e kundërta? Fillimisht përshëndetje për gjithë të pranishmit aty. Mendoj që është diskutuar shumë gjatë kjo çështje. Fillimisht më lejoni që të them që zgjedhjet jashtëzakonshme parlamentare kanë qenë shumë lehtë të evitueshme, mirë po ja që ato ndodhen. Dhe në këtë kuptim, me njerë pas zgjedhjeve ka pas diskutime sa duhet të thret kryetari i lëvizjeve ndosje, kryeministri Albin Kurti, subjekte tjera në takim para zgjedhjes së qeverisë apo pas në kuptimin e zgjedhjes së presidentit. Dhe sigurisht, me qenë se ftesa pra tashmë ekziston për kryetarët e subjekteve politike, respektivisht për partitë të tjera, unë mendoj që në aspektin institucional, pra nuk është çështje hile apo jo, është çështje e zgjidhjes. Dhe mendoj që ne nuk kemi kohë për të humbur, prandaj shumë shpejt duhet të zgjidhet qeveria, të konstituohet Kuvendi i Kosovës, më pastaj do zgjidhet presidenti.